përshëndeti shikues të nderuar. Unë jam Maria Basha, jemi në qytetin e bukur të Kamenicës. Në këtë qytet do të bizedojmë me profesorin Shaban Berisha. Me profesorin do të bizedojmë për kalojën e Kulinës. Profesor, a mund të na tregosh diçka rreth kësaj kaloje? Përshëndetje Maria. Mirë se keni ardhur në Kulinë, në Kamenicë. Këtu jemi në një pozitë shumë të bukur, me një pamje po ashtu të mrekullueshme mbi hapësirën e qytetit dhe rrethinës që na jep këtë pamje, na jep Kulina, pozita e saj. Kulina është një kështjell e kohës së vjetër, të cilën e kanë ndërtuar Dardanët. Por gjatë historisë kjo kështjell është shfrytzuar edhe nga të tjerët, sidomos nga pushtuesit. Në shekullin 19 e ka shfrytzuar, e ka qenë garnizon i ushtrisë turke. Kulina, fjala Kulina është e gjuhës ilire, që ka të bëj me një vend ku janë lënë gjërat me vlerë. Te ky emër është fjala lin e ilirishtës që ne themi lën. Dhe normalisht në fillim ku, ndaj fole vendi, ku lihen gjërat për të ruajtur. Në Kulin është ruajtur buka e këtij vendi, drithi. Në oborrin e Kulinës ka shumë gropa ku janë vendosur vegsha ose pitos të mdhej që janë mbushur me drith dhe në këtë mënyrë është ruajtur buka e popullatës së këtij vendi në lashtësi. Kulina ka patur tri mure rrethuese dhe kullën vrojtuese ose pyrgun. Kulina ka patur lidhje direkte me qytetin e vogël ose qytetin e vogël që gjendet në jug të fshatit të Panisë dhe shikimi nga këtu është i drejtë për drejtë. Dhe komunikimi në rastësi ka qenë me anë të zjarrit, me anë të tymit dhe kur ka pas ndonjë problem, ndonjë sulm armiku apo diçka, është dhe zjarri dhe me anë të tymit është alarmu qyteti tjetër për rrezikun. Ky ka qenë qëllimi i kullës dhe prandaj ajo është dashur të jetë lartë për të pa sa më larg muret dhe themelet e së cilës gjenden këtu prapa neve. Profesor, pse një familje nga Peja ose nga Gjakova duhet të vijë ta vizitojë qytetin e Kamenicës? Po, Maria. Kushdo nga çdo qytet i Kosovës mund të vijë dhe ta vizitojë Kamenicën. Shpresoj dhe besoj që do të kenë çka të shohin dhe do të kënaqen me pamjet, me gjelbrimin, me natyrën, me ajrin e pastër. Me njerëzit. Çka mund të mësojnë fëmijët e Kosovës nga trashëgimia kulturore e Kamenicës? Fëmijët e Kosovës mund të mësojnë shumë çka nga trashëgimia. Në radhë të parë, një vizitë në Kulin, ata do t'i mahnisë, sepse Kulina vërtet ka vlera interesante, historike dhe arkeologike. Ka pamjen e saj të mrekullueshme. Dhe normalisht edhe atë përshtypjen që i bën fëmijët të kthehen në lashtësi. Edhe të shohin se si të parët tanë kanë ndërtuar kështjella, se si kanë mbrojtur vendin dhe se si mund të jenë përballuar me sulmet e armiqve të ndryshëm të këtë lashtësisë. Profesor, çfarë objekte për cilëse duhet të ketë kjo kalo që të ketë edhe më shumë turist?
ke plotësisht të drejtë, Morea. Çdo objekt historik që vizitohet nga shumë njerëz nga të gjitha anët, duhet të ketë edhe objekte tjera për cilësi. Duhet të ketë një restoran, një kafeteri, një parking për automjetet, një rrugë të përshtatshme për të patur qasjen në Kulinë. Këto janë gjëra që duhet të rregullohen sa më parë, në mënyrë që Kulina të jetë një pikë sa më atraktive turistike për njerëzit e këtij vendi dhe të vendeve të tjera. Profesor, çfarë duhet të bëjnë institucionet tona që ta bëjnë këtë kalo edhe më madhështore? Faleminderit për pyetjen, Morea. Kjo është ajo pyetja kryesore për kohën tonë. Kulina mund të bëhet edhe më madhështore se siç është. Nëse investohet më tutje në Kulinë, nëse bëhen gërmime të plota, sepse deri më tani janë bërë gërmime të pjesërishme. Megjithatë, edhe këto gërmime e kanë vlerën e tyre, pasi që një pjesë e mureve është konservuar. Kërkesa ime e përhershme ka qenë dhe është ende që të restauruen pjesë të Kulinës. Fillimisht pjesa e hyrjes, pastaj citadelës dhe e kullës vrojtuese. Këto janë gjërat që do ta bënin Kulinën më madhështore, më të vizituar nga turistët e gjitha trojeve shqiptare dhe pamja e saj do t'i gjasonte shumë më tepër pamjes që ka patur edhe në kohënat e vjetra. Këta gurë janë gjetur në afërsitë të Kulinës, kështjelës, që gjendet në veri perëndim të qytetit të Kamenicës. Janë gurë të shkruar, që unë konsideroj se janë në gjuhën ilire. Dhe kjo është një pasuri shumë e madhe për këtë vend edhe për tërë popullin shqiptar, pasi që konsiderojmë se ne jemi pasardhës të ilirëve. Këta gurë janë gjetur diku rreth vitit 1998, kështu diçka fërsisht 98-ën, i ka gjetur një fshatar duke lëvruar arën. Pastaj janë sillur para shtëpisë së vjetër të kulturës, pasi që Kamenica ka edhe shtëpinë e vjetër të kulturës, kjo është shtëpia e re e kulturës. Dhe pas hyrjes së forcave të NATO-s i kemi sjellur këto. Profesor, a kanë këta gurë vendin këto apo duhet të qëndrojnë diku më së sigurt? Ke plotësisht të drejtë. Këta gurë kaq me vlerë nuk e kanë vendin këto. Ata duhet të qëndrojnë në muzej. Qyteti ynë duhet të ketë muzeun. Andaj, këta gurë duhet të vendosen në muzeun e qytetit. Shpresoj që qyteti ynë së afërmi do të ketë një muze ku do të vendosen këto vlera kaq të mëdha arkeologjike dhe epigrafike. Profesor, a mund të na dishifrosh se çfarë shkruan në këto gurë? Në gurin e parë, kemi pamjen e një reklame, nëse mund të themi, të kohës së vjetër. Kjo reklam, që unë e kam quajtur plaka orientuese, plaka orientuese e Kulinës. Nga kjo kam konstatu se në brenda në Kulinë ka ekzistu një bujtin, ku
Ustarët, ata që kanë vetur I kazër nata, kanë mund të strehohen dhe ta kalojnë natën. Dhe kjo plak tregon me figurën e njerit që finë ven me briun e kaut. Tregon se aty ka për të pirë ven. Këpucat, ose sandalet, e zbasura, tregojnë se aty mund të kalosh natën, të flesh, të bujsh. Vekshi, tregon se aty ka mundësi të darkosh. Apo jo. Edhe, poshtë këmbëve të njerëjut që pinë ven me britë kaut, shkruan, roe pushoj së. Që do të thotë, në gjuhën e lirë, është roe pushuajse, ndërsa në Shqip është shtëpi për të pushuar. Sepse I lirët, shtëpi si thonin roe, ose ron, aty ku ron ku jeton, apo jo. Profesor, a mund të na dëshifrosh gurin e dytë? Po. Ky gur është gur varrezor I cili I është kushtuar një vajze I lire me emnin Didije. Emni I saj është I theksuar në rreshtin e tretë, në fillim të rreshtit të tretë. Si duket vajza ka qenë e re dhe nga përmbajtja e shkrimit duket se ja ka ngritur e ama. Nëna. Normalisht, në fillim, këm bishkrim ka shkronja edhe shkronja të vogla të cilat nuk shihen pa ismadhuar. Fillon, bishkrimi fillon me fjalet ose MDU. Që në Shqip do thotë o zoti ynë, së o mu ike ala o didije, që do thotë nga unë, ti ike më la o didije. Pastaj është një gjeth I vogël, në bishkronjën u është një të dë, një të dë që bashkë me shkronjën u do thotë të dua. Kësë je anëni që nuk je nga me ne, se kësë agi nda, se nga gjiu ynë undave. Profesor, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit edhe prej juve, Morea. Besoj që keni kalu bukur në Kulinë dhe në Kamenicë. Ju dëshiroj mirëseardhje në Kamenicë, jo vetëm juve, po të gjithë të fëmijëve të Kosovës dhe të vendeve tjera. Shikues të nderuar, rruga për të shkuar në Kalan e Kulinës duket kështu. E los kryetarin e komunës që ta rregulloj këtë rrugë. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra sa I përket Kalajës së Kulinës. Miru pafshim nga unë Morja Bosha në emisionet e ardhshme.